Gjashtë arestuar, dy të shpalur në kërkim dhe tëtë personat të tjerë janë në masën e sigurisë a rest shtëpije gjatë një operacionit të policisë e himarës të dyshuar si të përfshirë në falsifikimin dhe tjetërsimin e pronave në himarë. Mes të arestuar dhe është dhe ish kreju i kshilit të qarkut vlora, Nesti dhe Mojani, i cili më pas është lënë në masën e rest shtëpije. Të arestuar të tjerë, ata me masën e rest shtëpije, detyrim paracitje dhe dy të shpalurit në kërkim janë banor të himarës dhe dhërmiu, të si dyshohet se kanë përfituar në mënyrë të palish prona në këtë zonë. Prokuroria Vlorës shprehet se këta shteta së bashku me ish kreun e kadastrës së Vlorës Klodian Troci dhe dy punonjësi të Këshillit të Qarkut, Kreshnik Mino dhe Bardhyl Gjika, të arrestuar një vit më parë, kanë falsifikuar dokumentet e pronësisë të rreth 60000 metrave katror tokë në zonën turistike të Dërmiu, Gjilekës, Jales dhe Livadit. Vlera a pronave të falsifikuar atë si pas përgërisë vlorës logaritet në të pak në 8 milion euro. Por si ka ndodhur falsifikimi? Zyrtarët e kadastrës të arestuar në vitin 2021 së bashku me banor të zonave ku janë falsifikuar dokumentet e pronsi së tokës, kanë zjerë nga arkivat e kshilit të qarku taktet originalit të marri së tokës në pronsi apo përdorim. Më pas këto dokumente janë riprodhuar duke u falsifikuar, duke shtuar në to si përfaqe efektive të tokës në bregdet. Më pas dokumentet e falsifikuara janë rikëthyar në arkivën e kshilit të qarku duke shtukur dokumentet originale. Dokumentet e falsifikuara si pas përkurisë janë vënd në dispozicion e institucioneve që i kanë kërkuar ato, përfshirë qytetarët, bashkini marë apo institucionet e tjera. Ka qenë Institut i policisë Shkendësore në Tiran që pas i ka kryer një ekspertis të dokumenteve dhe akteve, ka rritur të vërtetoj se ato janë të falsifikuara. Në total, nga hetimi i deri tani shëm janë vënd në pranga 9 persona, dy janë endë në kërkim, dërsa 8 të tjerë në masën e arresit të shtëpis, 8 persona të tjerë janë në jetim në gjëndjet të lirë.